24 orë pasi presidenti Donald Trump njoftoi në Twitter se administrata do të rivendos masat penalizuese kundër Iranit, të cilat do të hyjnë në fuqi të hënën. Lideri suprem në Teheran, Ayatollah Khamenei, tha se kreu i Shtëpisë së Bardhë ka turpëruar Shtetet e Bashkuara. Ky president i ri i Shteteve të Bashkuara ka turpëruar prestigjin e Amerikës dhe atë të demokracisë liberale. Fuqia e Amerikës, do me thënë fuqia e tyre ekonomike dhe ushtarake, po zvogullohet. Khamenei tha se Irani i ka mposhtur Shtetet e Bashkuara në atë që ai e quajti sfidën 40 vjeçare kundër Republikës Islamike. E ndërsa sanksionet do të hinë në fuqi të hënën, iranianët kanë nisur protesta para ambasadës amerikane në Teheran. Mediat shkruajnë se ata kanë ndjekur edhe flamurin amerikan në shën proteste kundër sanksioneve. Presidenti amerikan ka thënë se dëshiron të negociojë një pakt të ri me Iranin për të zëvendësuar marrëveshjen shumëpalëshe, por Teherani refuzon bisedimet me Washingtonin.